Dhe tani ftojmë njeriun që e drejtoi Shqipërinë në kohë krize dhe e ndërtoi mbas shkatrimit që i bëri Sali Berisha, kryeministri më të suksesshëm të Shqipërisë, punëtorin, familjarin, patriotin dhe mikun ton Ilir Meta. Dashur vlezë, shumë evenimente po ndodhin kohët e fundit këtu në Durrës. Pak ditë më parë, ne ishim të gjithë pjesëmarrës në një ngjarje shumë të rëndësishme, sikurse ishte konventa e lëvizjes së gruas për integrim të qytetit të Durrësit. Sot jemi në ngjarje tjetër, atë të përfundimit të riorganizimit të lëvizjes socialiste për integrim në të gjithë rrethin e Durrësit, me një objektiv të qartë, që nga forcë e dytë politike që është sot lëvizja socialiste për integrim në Durrës, të jetë forca e parë politike në 28 qershor. Dhe besoj shumë, se angazhimi i të gjithë shokëve që do t'i përshëndesja në veçanti Iliazin, doktor Vasilin, që e kemi edhe kryetarin e qytetit, Kontianën dhe gjithë rinin, të gjitha shoqet tona që i vlerësuam edhe për para disa ditës këtu, së bashku edhe me Terin, me Gencin, me Astritin e me shumë të tjerë, të cilët janë bashkuar me LSI-n, sepse e ndjenjë që duhet goditur në zemër hipokrizia e politikës së vjetër, se duhet të kuptojmë njëherë mirë se sot kemi një politikë tepër të pamoralshme, një politikë e cila synon të marë vota të majta, por që sillet në mënyrën më arrogante duke zbatuar politika të djathta dhe përbuze ndaj njerëzve të thjesht dhe njerëzve në nevoj. Kemi një politik e cila në thelbë ka një ndarje më të madhe, një ndarje më thelbësore, në një politik e cila bëhet me shqiptarët dhe për shqiptarët, dhe i politik që bëhet nga shqip folësit vetëm për veten e tyre dhe për klanet e tyre. Është kjo politik që do të gëdasim zemër, që ka varfruar Shqiprin dhe shqiptarët, që synon të përjashtoj nga sistemi politik, por edhe ekonomik dhe social, shumicën e shqiptarëve të zvogloj mundësit për shumicën e tyre, në mënyrë që të rrisë dhe të forcoj privilegjet pikërisht për atë që Arturi e ka quajtur me shumë të drejtë për kastën. Çfarë do të bëjmë ne për shqiptarët? Ne do të punojmë që shqiptarët të punojnë. Dhe tre prioritetet tona kryesore mund përmblidhen duke theksuar tre herë fjalën punësim. Punësim, punësim, punësim. Kjo është rruga që shqiptarët të luftojnë varfrin. Kjo është rruga që shqiptarët të kenë mundësi sigurojnë të ardhurat për të jetuar me dinjitet. Kjo është rruga për të ndërtuar Shqiprin. Kjo është rruga për të zbukuruar Durrësin dhe të gjithë Shqiprin. Dhe ne e vëmre se ky është sot problemi më i madh social dhe ekonomik për shumicën e familjeve shqiptare, por edhe durrësake. Dhe kjo kërkon në radhë parë vullnet të qartë politik. Kjo kërkon më shumë liri ekonomike. Kjo kërkon
një politik të qeveris e cila lehtëson biznesin dhe nuk i merë shpirtin ati. Kjo kërkon një politik e cila kryon lehtësira fiskale për çdo vend të ri pune që do të kryohet. Kjo do thot që të kryon lehtësira fiskale për bizneset e reja, prodhuse të cilat duhet të kryohen dhe të stimulohen. Kjo do thot që shteti, që qeveria të ndërmarin politika reale dhe o fiktive të formimit profesional. Kjo do thot që ne do të subvencionojmë prodhimin bujqësor, jo në mënyrë demagogjike dhe korruptive, si që do të sot, në mënyrë krejtësisht klienteliste dhe partijake, po në mënyrë konkrete dhe efikase, do të subvencionojmë për çdo litër qumësht që do të prodhohet, për çdo kile grur që do të prodhohet, për çdo kile fruta që do të prodhohet, në mënyrë që shqiptarët t'i kthehen punës në bujqësi. Ne do të ndërtojmë dhe do të realizojmë një politikë e cila mungon sot për zhvillimin e industrisë agropërpunuese. Ktu qëndron dhe thelbi i krizës së prodhimit bujqësor, i tokave të lëna djerë në një vend ku Zoti na ka dhuruar diell për gjatë gjithë vitit dhe ku për fat mirë uji vjen nga të gjitha malet. Sepse kuptohet që prodhimi në pikun e ti duhet të shkoj pikrisht pra te kjo industri përpunuese. Në mënyrë që domatja të mos kalbet, flaket dhe mbetet pashitur, por të kthehet në salc. Në mënyrë që mollët të mos kalben, por të kthehen në komposto, të kthehen në reçel. Në mënyrë që ne të mos importojmë 10 produkte bujqësore dhe të eksportojmë një. Në mënyrë që ne të mos kujtojmë me nostalgji kohën e regjimit komunist ku Shqipëria eksportonte prodhime bujqësore në të gjithë botën. Në mënyrë që ne të zhvillojmë një turizëm që mbështetet tek resurset e vendit tonë, sepse nuk janë keq turistët e huaj që të vinë në Shqipëri, të vinë në Durrës, të shkojnë në Sarandë për të provuar ushqimet e tyre që vinë këtu tek ne dhe që importohen. Se kësa i thonë, si të marrësh bukë me vete, dhe nuk ka fare lezet. Në mënyrë që ne të konkurojmë me prodhimet që vinë nga Europa, sepse integrimi ka avantazhe, por është edhe një sfidë për cilën duhet të përgatitemi dhe të ballafaqohemi, që të ruajmë dhe konsolidojmë brandet dhe markat shqiptare, që nga pijet tradicionale, e deri tek verat që po kthehen në një industri shumë të rëndësishme për shumë zona të vendit tonë. Në mënyrë që ne të kryojmë marka dhe brande të reja konkuruese. Dhe kjo do të thot politika mbështetëse nga ana e qeverisë dhe shtetit, që shqiptarët t'i kthehen punës, që shqiptarët të mos mbledhin më ullin në vendet e tjera dhe ullin tanë të degradojnë këtu në këtë vend të mrekullueshëm. Kjo do të thotë se pas 28 qershorit, duke votuar për LSI-n dhe për koalicionin ton, dursakët dhe shqiptarët do të votojnë për një qeveri e cila do të vrasë mendjen për shfrytëzuar të gjitha resurset se si të punësohen dursakët dhe shqiptarët.